Një ani e flotës ruse u fundos nga Ukrajina Me shkatrimin e saj plot municion në detin po e zi, po përpishen të ndalin ofenzivën e rejtë të Moskës në lindjet të Ukrajinas. Kjo u pasi një triumfi vendazve, pasi anja u konsiderua kyqe për gjdo plan që Rusia mund të ketë pasur për të njësur sulmet në këto anë. Çernomorskiy operetsiyni zori. E goditi kryqëzori Moskva me flamurin rus në detin e Zi, e cila posoi dëme të konsiderueshme. Zjarri filloi. Njësitë të tjera të flotës u përpoqën të ofrojnë ndihmë, por stuhia dhe një shpërthim i fuqishëm municionesh e përmbysi atë. Por këto e mohoj Ministri e Mbrojtjes Ruse, e cile tha se zjarin në anije, është shuar dhe se njëjta polundronë në të kundër përgjegje nuk pati nga Ukrajinasit të cilët publikuan edhe më shumë pamje të një sulmi tjetër kundër armikut në Harkiv. Ministria Mbrojtjes u Ukrajinas pretendoj se ka goditur nga ajri një urt të kësa një kolon e njësis u shtarake ruse ishte njësur me përforcime për në izum.